Kadarej denoncuar, që në fakt është edhe titulli i librit, si që të gjuat edhe nga intervista i Kaloçit, i botuar në atë kohë, në 2015, në botim i cili pati shumë polemika, hapi shumë çështje, apo jo, Bardhyli? 101 dokumente, Kadarej denoncuar, në fakt është një libër i cili tregon ndoshta për nevojën që ka shoqëria shqiptare për atë temën e përhershme që dhe Kadarej ka pasur pjesë të diskursit të tij në komunikimin publik mbi rëndësinë e hapjes së dosjeve. Ka qenë normale që gjatë diktatura edhe vetë Kadarej foli në raport, në intervistën e më parshme, që diktatura i ka përdorur gjithmonë artin, kulturën, si pjesë të propagandës. Në fakt është e trisht të shohësh dhe të lexosh dosjet e publikuara pikërisht në këtë libër për të parë mënyrën se si ajo operonte, sidomos në lidhjen e shkrimtarëve dhe të artistëve, ku pjesa më e madhe e shkrimtarëve ishin ata të cilët spiunonin njëri tjetrin, dhe kjo nuk është një gjë e bukur e cila e nderon në fakt të shkuarën ton. Sigurisht që pjesë, jo vetëm Kadarej, por edhe shumë autorë të asaj periudhe kanë qenë pjesë e këtij vëzhgimi të sistemit, ishte pjesë e metodës, e laboratorit të tyre, mënyrës se si e kontrollonin fjalën. Kjo tregon rëndësinë e fjalës, rëndësinë që kishte, që diktatura i jepte dhe që e ka vetë arti, mënyra për ta kontrolluar, për ta orientuar. Është një debat, mendoj, që shoqëria shqiptare ende nuk e ka konsoliduar. Është një debat që do vjoj, besoj, edhe për një kohë të gjatë, nevoja për ta ripar, edhe për ta ripar të shkuarën, për të marrë përgjegjësi, edhe për të folur për këtë çështjen e ndjeshme të këtij raporti, se si çdo pushtet e kërkon atë aleancën e tij me kulturën, me artin, sidomos me letërsinë, me fjalën. Është një aleancë e cila gjithmonë është në antitezë me njëra tjetrën, por që është një lloj bashkëtese e përhershme dhe shumë e nevojshme për të dyja palët. Profesor Alishkaj, shkrimtarit i falen veprat e dobta, por nuk i falet aktit shnjerëzor i denoncimit. Me një fjalë vulgare, thot Kadarej, i spionimit. Ju e thatë pak më parë që i ka rrezikuar, pra e hapët një farë mënyrë trasen për këtë diskutim. Po kështu Kadarej thot, e dia, mësohesh, vaksinohesh. Në fakt, mundesh? Duhet të futesh në lukurën e atij që je i vëzhguar, i survejuar. Ju e thatë pak më parë, ja ka bërë borë që regjimit. Në fakt të denoncime e tregojnë këtë, apo jo? Fakti që ka qenë kaq i denoncuar. Po, shiko, kap një temë tjetër. Fakti që nuk hapen dosjet, sidomos dosjet e lidhjes shkrimtarëve. Në lidhja shkrimtare ka qenë për ne aureola e shoqërisë shqiptare. Dhe aty, po, aq sa elitare ka qenë, po aty janë varrosur, aty janë futur në burg shkrimtar, poet, që mos i përmendim, Vizazhiti, Frederik Reshpe me shok, që janë përsekutuar. Dhe me sa diun, edhe kështu duhet të jetë, po s'ka rëndësi se Ismail Kadarej nuk i ka një dokument që të për denigrimin ose për dëmtimin e një kolegu të tij. Faktë shkrimtari i vetëm, shqiptari, i cili nuk deli komplementuar në raport tjetë. Ka shumë zilira, është kompleks fenomeni i kritikave që i bëhen Ismail Kadarej, po të kishe ka një dokument, do kishe dalë. Në fakt e vetë ka thënë, botoni çdo gjë që do dalë për mua, pikërisht. E ka mirë për arkivat, për... Dhe në realitet, ende sa hapet dosjet, se çfarë ka ndodhur në lidhje shkrimtarve, si janë luftuar shkrimtarët me njëri tjetrin, si është vëzhguar, Dashon Dervishi ka gjetur mjaft dokumenta, dhe ato janë dokumenta, janë fakte që nuk është se s'ngelet nga mua, nga tjetëri që ta themi që... Kurse kjo që krijon një virus, një gjak ftohtësi, nuk e... Me fjalë nuk jam i sigurt. Kam përshtypjen që çdo njeri refleksin e frikës në atë sistem, do të thotë refleksi, instinkti i mbrojtjes. Po si shpjegohet ky raport? Pse ka që denoncuar pra shkrimtari më i denoncuar nga kolektet vet? Ju ja vini vetëm zilis? Shumë komplekse. Së pari njëri janë... Shiko, çdo kritik... tregon edhe vëmendjen që kishte pushteti ndaj tij. Çdo kritik, çdo akuz, gjithmonë mbulohet me moral e mirë. Të gjithë ata që ai që më shan mua, të shan ty, të shan Ismail Kadarej, mbulon me një moral të mirë, pra
i fut një plot një ka një arsye madhore sepse bën apo jo arsyet janë shumë të asnjëherë se e liga me emrin e saj të vërtet. Po bravo, këtë po them. Dhe aty janë atëre përtarë ke pyetja juaj. Kush mund të jenë sepse sulmohet? Së pari e kam përshtypjen më e madhe më kryesore është Ismail Kadare sulmohet nga ish i thartë e egur të ashpër të regjimit, sepse i ka rënë. I ka denoncuar, i ka goditur dhe nuk ja falin. Pra, versioni kriminali komunizit nuk ja falin, Ismail Kadare. Kjo është arsye e parë. Dhe e mbulojnë me ato që jo po me jetën e ti private, me është fodull, është mëndi madhe tjerë, tjerë, gjenë gjithon një formulë që a i zuhet dashur sepse ka këto. Së pari. E dyta, më sarrojmë, janë me shkrimtarve të gjithë, pa ka shumë se cili një, në mos më pak, në mos më shumë e kam mundin, kurecion tjetëri dhe që andjen të tjen djen veden. Krimtaria është aq subjektive, letrare, dhe ti mendon që vepra jute është e mirë, dhe pa pritur deli Ismail Kadare që atër kryot instiktivisht një gjeloziu rrete e cila prap vishet me mlefin, jo pa e ka mirë me Enverogjen, pra ndaj po shpëton, pa nuk është e ka ashtu. Këto i hedh poshtë gjithçka që vepra ti mbetet, për të flitet, për të flet gjithë bota, bëllë thua shto fakte, bjeri sa të duesh, sa të duesh, këto janë fakte, këto mbetën një historinë e... Edhe faktet janë, fakt është edhe botimi për cilin po flasim, pra fakt është që është shkrimtari më i denoncuar nga ish kolegët e tij. Po, Nika? Po, si e shpjegon këtë? Unë e shpjegoj një herë që është një strukturë tërë shtetërore që do të vinte në kontroll një hapësirë të pak, domethënë që nuk e kishte ende nën mekanizmat e saj. Do të ta fuste nën aureolën e saj dhe ajo ishte një pjesë që nuk po përmblidhe i dot, dhe u vun në shërbim struktura të tëra. Brënda lidhjes dhe jashtë lidhjes, kuptojmë, jashtë lidhjes, shumë më tepër, sepse ishte pushteti jashtë lidhjes shkrimtarëve. Dhe mund të them që, ku flasim për sulmet në Kadares, mos i lokalizojmë vetëm para 90-s. Kadare është shumë sulmuar edhe pas 90-s. Mirë, pra flisim për Kadaren e denoncuar, po denoncuar. Të sulmuar e të flasim, po pra, të tjetër. Pra, i sulmuar duke u krijuar, le të themi, edhe alibira, të paqëna për të. Edhe ishte shumë e thjeshtë në diktaturë të spinoj, të sulmohej, sepse do t'i përgjigjej i gjithë realiteti, i gjithë terreni. I gjithë struktura do t'i përgjigjej atij spinimi. Po diktaturat kështu kanë funksionuar. Edhe lufta më e madhe ndaj shkrimtarëve është bërë në vendet e tyre, si ka ndodhur me Niko Kazantzakisin,